Regjizori i njohur Mihal Luarasi shpërcjell vendërime për në banesën e fundit nga dyert e teatrit kombëtar. Artistë i njohur dhe personalitetet të vendit kanë shprehur dhimbjen për largimin e regjizorit nga jeta. Aktoria Roza Anagnosi flet për regjizorin Mihal Luarasi me lotë në sy. Umi, një artist i madh me gjithatë veprat e tij, them që do ngelet. Një bashkëpunim shumë i mirë dhe i bukur. Orfeus, bret në ferë, nuk u shfaq. Unë aty kisha rol kryesor bashkë me Margaritën. Zhani Ciku, ish drejtori i teatrit kombëtar të operas, flet për kontributin e madh të regjizorit. Kështu u filloi një bashkëpunim toni, unë isha ndër të parët që dhe në atë kohë, për para ngjarjeve të 1970-s, kur unë isha për herë të parë drejtor artistik në opera, taftonja Mihalin për dy ngjarje të rëndësishme. Së para, ishte koha kur repertori i teatrit kishte vetëm tre vepra, opera Mrika, baletin Alili dhe Eria dhe baletin kinez Detashmenti Kuqi Grave. Dhe bëheshin përpjekje të mëdha me Mihalin duke propozuar mbritëm ta shpëtojmë dhe ta shfaqim me sukses në skenë. Më pas erdhi një premier shumë e godzimshme, që ishte opera Traviata e vënë Preti në skenë me piktor Alio Sekun, dhe në kohën që unë drejtonja teatrit. Për burgosjen e tij unë mund të them vetëm lajmin kur e morën vesh që ata e kishin marrë dhe çfarë kishte ndodhur në shpinën e tij që zbulua më vonë, ndërsa kontributi i tij në emancipimin e këngës shqiptare nëpërmjet atij festivali dhe çfarë ishte bërë përpara ishte i tillë që ai e veshi festivalin nga pikpamja e regjisë skenike e formulave që u përdorën me një gjuhë të re. Të pranishëm në homazhe ishin edhe presidenti Ilir Meta dhe kryetari i kuvendit Gramoz Ruçe. Kur ai krijoi Njollat e Murme, unë isha adoleshent. Kurse si regjisor, kur bëri festivalin e 11, ishte 21 vjeç. Kështu që nostalgjia e hershme qoftë e adoleshencës, qoftë e rrimit është shumë e madhe. Jeta e regjizorit Mihal Luarasi u shua pas ditën e 30 tetorit në moshën 88 vjeçare.